Festat e fundvitit konsideroheshin si shpëtim për portën e Vlorës, por nuk rezultuan të tillë. Viti 2020 u mbyll me një bilanc negativ, 50% më pak të ardhura krahasuar me 2019-ën. Përderisa është pandemi, ne jemi tek 50% që i një viti normal. Kështu që edhe dhjetori, po me të njëjtat shifra, është mbyllur. Por nga 24 nuk pati lëvizje për arsye sepse ju e dini që në Itali u shpall karantinë e përgjithshme dhe bllokimi i gjithë lëvizjeve. Në ditët e para të janarit, fluksi është i ulët në portin e Vlorës. Dije ishte dita e parë, kanë ikur 155 pasagjer, 30 mjete të vogla dhe 26 mjete të mëdha. Edhe sot presim që të ikim, besoj, të njëjtat shifra për arsye sepse nesër në Itali është fest, është u i bekuar apo si e kanë, kështu që nesër nuk do të ketë lëvizje. Edhe për muajt më tej, gjithçka do të varet nga kushtet dhe situata e COVID-19.